arsye e organizimit të kësaj konference është informimi publik për një prej rasteve më të rënda të dëmtimit të qëllimshëm të trashëgimisë kulturore të Kosovës, konkretisht rënimi i asetit në mbrojtje të përhershme, kompleksi Saraj i Vjetër në Prizren. Sot, në Prokurorinë Themelore në Prizren, kemi dorëzuar kallëzim penal ndaj kryetarit të komunës së Prizren, drejtorit të urbanizmit dhe planifikimit hapsinor në komunën e Prizren, bashkëpunëtores profesionale të kësaj komune dhe drejtorisë së Karse, drejtoreshës së departamentit ligjor të Ministrisë së Mjedisit, Planifikimit Hapsinor dhe Infrastrukturës, dhe pronarit privat si investitor për shkelje të rendit kushtetues si të dyshuar për rënimin e këtij aseti. Kodi penal i Republikës së Kosovës, veprat e klasifikuara si dëmtimi, shkatrimi dhe nxjerrja pa autorizuar monumenteve ose objekteve të mbrojtura jashtë Republikës së Kosovës, i dënon deri në 10 vite burgim, ndërsa si mas pasurore, si pas ligjit për trashëgimin kulturore, edhe me gjokë nga 1.500.000 €. Po ju sjell në pika të shkurtra një kronologji për rastin e fjalë. Kompleksi Saraj i Vjetër kishte hyrë në listën e mbrojtjes së përhershme 2 muaj para se të rënoje. U rënua me datën 27 maj 2024 nga pronari privat me qëllim të ndërtimeve për banim kolektiv, ndërsa kjo u bë e mundur nga komuna e Prizrenit dhe personat e tjerë të lartësekur të cilët konsiderojmë që kanë bërë shkelje flagrante të ligjit për trashëgimin kulturore, kanë vepruar pa autorizime ligjore duke keqë përdorur detyrën e tyre zyrtare. Kurse mosveprimi apo aprovimi heshturazi për shkeljen kushtetuese dhe të ligjeve në fuqi nga drejtoresha departamentit ligjor të MMPKI, përbën po ashtu vepër penale në vetes si pas kodit penal të Kosovës. Veprimi i rënimit është realizuar në sajtë të dy lejeve të lëshuara nga komuna e Prizrenit. Leja për rënim, e lëshuar me 15 janar 2024, dhe leja për ndërtim e lëshuar me 4 prill 2024. Të dyja këto leje të lëshuara në të kundërshtim me ligjin për trashëgimin kulturore dhe ligjin për ndërtim. Në asetet e trashëgimisë kulturore, si pas legislacionit në fuqi, lejohen vetëm ndërhyrje restauruese dhe konzervuese në përputhje me kushtet ligjore dhe me procedurat administrative. Andaj, Ministria Kulturës me institucionet vartëse të saj është i vetëmi organ kompetent për lejimin e cilës dhe ndërhyrje në asetet të cilat kanë statusin e mbrojtjes ligjore, qoftë për mes kërkesave të drejtuara nga palët, nga organet e nivellit komunal për ndërhyrje konzervuese, restauruese, qoftë për kërkesat që vijnë nga MMPKI, lidhur me ndërtimet e reja si kategori e prejnë. Me njëherë pas marrjes së njoftimit për rastin, inspektorët tanë të ITK-s kanë dalë në vend të ngjarjes ku kanë konstatuar se kishte filluar rënimi i asetit përmes dy akteve administrative të kundërligjshme. Dhe në pranim të policisë janë vendosur shenja zyrtare për ndalimin e punimeve dhe zyrtarisht në vendim të inspektoriatit të trashëgimisë kulturore janë ndalur punimet e paautorizuara. Pavarësisht kësaj, pronari privat ka rifilluar punimet, kurse Ministria Kulturës me kërkesë urgjente i është drejtuar kryeprokurorit të prokurorisë themelore në Prizren për caktimin e masës së sigurisë. Me caktimin e autorizimit për ndalim të punimeve, Policia e Kosovës ndalon punimet në asetin me status të mbrojtjesë. Komuna e Prizrenit dhe pronari privat si investitor kanë kundërshtuar vendimin e ITK-s, pra të inspektoriatit tonë, për ndalimin e punimeve me pretendime të pa baza, ku në mënyrë absurde komuna e Prizrenit në ankesë deklaron, po citoj, rënimi objekteve tani më kanë ndodhur dhe leja rënimit si e tillë është e përmbushur. Prandaj anulimi i saj në këtë fazë është i pamundur. Kjo për shkak se është arritur qëllimi i aktit administrativ të lëshuar dhe se anulimi i saj vetëm do të përvendet bazë
që pranari i parcelës të kërkonte kompenzim të dëmit kundër komunës së Prizrenit, si institucion i cili ka lëshuar lejen për parcelën, mbyllet citatë. Me këtë hap, shihet qartë se për komunën e Prizrenit, mbrojtja interesit privat, bie mbi ruajtjen e interesit publik dhe vlerave historike. Pronari privat dhe komuna e Prizrenit përmes shkresave pretendojnë për mos bieni rreth statusit të mbrojtjes ligjore të kompleksit. Kjo nuk qëndron, nga se ekzistojnë faktet dhe dëshmi e qarta që pronari dhe institucionet komunale kanë qenë të njoftuara përmes shkresave zyrtare për regjistrimin e listëve trashëgimisë kulturore dhe mbrojtje, dhe nga komuna e Prizrenit kemi kërkuar specifikisht që të regjistrojë këtë në kadastr, në gastrat kadastrale dhe pronat që ato të lirohen nga datimi mbi pronën, të dyja këto obligime që derivojnë nga ligji për trashëgiminë kulturore. E pavarësisht kërkesave tona shumë të qarta, drejtoria për kadastr në Prizren zyrtarisht e pohon se nuk e ka regjistruar pronën në fjalë. Për të respektuar ligjin dhe për të shterur të gjitha mjetet juridike, ne si Ministri kemi kundërshtuar aktet e komunës edhe në Ministrinë e Mjedisit, Planifikimit Opsionor dhe Infrastrukturës, si organi shkollës së dytë, ku trajtohen ankesat nga departamenti ligjor i kësaj ministrie. Në emër të mbrojtjes së trashëgimisë kulturore kemi kërkuar që ankesat të trajtohet me prioritet dhe të shfuqizojnë aktet e kundërligjshme të komunës, pra leja për rënim dhe leja për ndërtim. Pavarësisht faktit që kemi ofruar mjaftueshëm dëshmi, prova dhe bazën ligjore, vendore, por edhe ndërkombëtare për këtë rast, për anulimin e këtyre dy vendimeve të jashtëligjshme, përgjegjësia e departamentit ligjor nuk ka vepruar. Prandaj ne jemi detyruar të ndërmarrim aktin ligjor të radhës, duke e përfshirë atë me kallëzimin penal që e kemi dorëzuar sot. Në bazë të ligjit, ruajtja e trashëgimisë kulturore sigurohet pavarësisht nga pronësia e trashëgimisë kulturore në mbrojtje, duke afeksuar se vlerat historike dhe kulturore të kësaj trashëgimie janë thesar i tërë popullit të Kosovës. Kompleksi i Sarajit të vjetër, cilësohet si një nga hapësirat në vlera historike dhe estetike, ku është përfaqur kronologjia e zhvillimit dhe evoluimit arkitektonik, social dhe ekonomik të kësaj zone. Shquhet si aset me vlera historike, ku ruhen gjurmë dhe objekte nga shekuj 19 dhe 20, duke filluar nga ndërtesat e periudës osmane, sikur se ndërtesat e burgut, kazernës, postës, për të vazhduar me ndërtesat e periudës moderne. Pas vlerësimit të dëmit të shkaktuar qëllimshëm dhe me vedije nga pronari privat, kemi bërë vlerësim preliminar të dëmit të shkaktuar. Ndërtesat të cilat gjendeshin në kuadrë të kompleksit, dy ndërtesat të ish fabrikës Farmakos dhe Burgu janë rënuar në përmjet mjetëve makinerike, që kanë shkaktuar dëmtimin e mbi 90% të strukturave të ndërtesave, respektivisht nga to kanë betur vetëm pjesa e themelit. Ma e pakta që kërkojmë në këtë rast, është rikëthimi i asetit në gjendje në mëpashme nga ata që kanë shkaktuar dëmin, se dhe presim nga prokuroria që të kualifikoj veprën penale dhe të ngris akt akuzën dhe të dyshuarve, dërsa gjykata e Kosovës të japë dënime meritore maksimale dhe në përputhje me dëmin e shkaktuar të interesit publik, ashtu si që parashaj kodi penal i Kosovës, dhe jo të vazhdojmë me praktikën e dënimeve jo serioze si që ka ndodhur në rastet e kaluara. Për rastet e dëmtimit të trashëgimisë kulturore, si Ministria e Kulturës kemi zhvilluar takime të rregullta ndërinstitucionale, pjesë të cilave ishin përfaqësues të Ministrisë së Punëve të Brendshme, Ministrisë së Drejtësisë, Këshillit Gjyqësor të Kosovës, Këshillit Prokuroriat të Kosovës dhe Policisë së Kosovës. Në takimin tonë të fundit, të mbajtur dje, kemi vendosur për themelimin e një grupi koordinues ndërinstitucional në mbrojtje të trashëgimisë kulturore, që do të ketë pjesëtar nga të gjitha këto institucione përkatëse.
Përgjithësia për ruajtjen e trashëgimisë së kulturore është e përbashkët dhe e panegocueshme, se cili institucion dhe individ ka për detyrë të veprojë me integritet dhe përkushtim për të mbrojtur pasurinë tonë kombëtare nga çdo kërcënim apo shkatërrim. Sot bëjmë thirrje për bashkëpunim të ngushtë ndër institucionet dhe angazhim të gjithanshëm për të siguruar që vlerat tona kulturore dhe historike të mbeten të paprekura për brezat e ardhshme. Ruajtja e trashëgimisë është një akt edhe patriotik, dhe çdo shkelje ndaj saj është shkelje ndaj identitetit tonë kombëtar dhe shtetëror. Po e shfrytëzoj edhe rastin për edhe informim publik. Duhet ju njoftoj që në vitin 2023 dhe 2024 kemi pas disa raste të dëmtimit, respektive shkatrimit të trashëgimisë kulturore në Kosovë. Në vitin e kaluar i është vënë flaka shkollës së parë shqipe në Ferizaj, e cila tashme ka përmbyllur procesin e restaurimit të tërësishëm, dhe është në funksionalizim e sipër në bashkëpunim me komunën e Ferizajit si shkolle artit në këtë qytet. Në të njëjtën kohë, e kemi pasur edhe një rast në Rënik të Skënderajit vitin e kaluar në Korrik, kur kanë nisur disa veprime pa autorizuara në këtë monument të mbrojtur, edhe ato punime janë dalur dhe tashmë kemi marrveshje edhe me komunën e Skënderajit për renovimin, restaurimin dhe rifunksionalizimin e qendrës e kulturës në Rënik. Shtëpia e familjes Koroglu në Mitrovic ka qenë rasti tjetër i zjarrvënjes sipas hetimeve të çuditshme. Në rastin e familjes Koroglu, përveç ndërhyrjeve të konsolidimit të asetit, pra masave preventive, tashme kemi edhe projektin përfundimtar të restaurimit dhe ditëve në vijim shpallim edhe procedurën për restaurimin dhe rindërtimin e pjesëshëm të shtëpisë së familjes Koroglu në Mitrovic. Në rastin e Muzeut të Muzikës në Gjakov, prap zjarëvënje në gusht të vitit kaluar, ose tapanje, si që njëhet, edhe aty punimet kanë filluar javën e kaluar, pra këtë ditë, dhe besojmë shumë që deri në fund të këtij viti, do të kemi restaurim, respektivisht rindërtim të pjesëshëm të këtij monumenti për ta funksionalizuar atë sërish si Muzeu i Muzikës në Gjakov. Për të gjitha këto raste, kemi iniciuar edhe procedurë në institucionet kompetente e gjyqësore. I kemi edhe raste të tjera si kur shtëpia Ullë e Fetah Kurrexhaj në Gjilan, Mulliri i Berishëve në Suareg dhe shtëpia e banimit e Zejnulla Çaushit në Prishtinë. Për të trija këto, policia duke zhvilluar procedura me kërkesën tonë, sa për ta pasur një pasqyrë të përgjithshme. Gjatë periudës 2021 deri tash që po flasim, janë ngritur mbi 30 kallëzime penale për ndërhyrje të jashtëligjshme në monumente të trashëgimisë kulturore dhe 10 raste janë adresuar në policinë e Kosovës për hetime. Nga 20 kallëzime penale të ngritura, një numër i vogël prej tyre kanë marrë epilog nga organet e drejtësisë, kurse të tjerë vazhdojnë të mbeten në pezull. Thirrja jonë është që këto raste që trajtohen me prioritet dhe jemi shumë të motivuar nga fakti që edhe KGK-ja edhe KPK-ja bashkë me Ministrinë e Brendshme dhe me Ministrinë e Drejtësisë kanë pranuar që të jenë pjesë e një grupi koordinus ndër institucionet të cilin të themelojmë ditëve ose javëve në vijim si mekanizëm koordinus me qëllim që këto raste të parandalohen ndërsa kur ndodhin të kemi veprime më efektive të institucionet shtetit në raport me dëmtuesit të trashëgimisë kulturore.